Largimi i mirë a Kosovarve drejt vendeve të Europës ishte përgjigja më e qartë se klasa politike kosovare në 7 vjetët pas pavarësis ka dështuar të kryoj një ambient të sigur të dhe shprezë dhënës për popullin e ti. Kështu ka deklaruar ish shefi i unë mikut për periudën qërëshor 2004-2006 Danezi Soren Jesen Petersen. Në një intervjist ekskluzive dhënë për një media kosovare, Petersen i piketon disa nga sektorët kyç ku Kosova ka dështuar gjatë 7 vjetëve të pavarësis për dështimin e ekonomikë ekonomi, arsim në luftën kundër korupcionit dhe krimit organizuar, e mbi të gjitha nuk ka rritur të kryoj shpres të këpopulli për vendin. Petersen, i cili është quajtur edhe si mbrojtë i Kosovës, aktualisht është duke punuar si profesori mardhënjeve në dërkombëtare në shkollën në dërkombëtare për studimet avancuara në lëndën emigrantët ekonomik, refugjatët dhe sigurimi njërzarë.